Personat që kanë mbushur moshën 75 vjeç do të pajisen me kartë identiteti pa afat skadence, kështu parashikon një projektligj që qeveria ka dërguar në Kuvend, përmes të cilit kërkohet ndryshimi kontratës me koncesionaren ALEAT për të mundësuar prodhimin e kartave të identitetit pa afat për këtë grup mosh. Nisma është hartuar nga një punë nga Ministria e Brendshme dhe Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile. Sipas marrëveshjes, palët kanë rënë dakord për aplikimin e një zgjidhje të shpejtë dhe efikase e cila konsiston vetëm në një ndryshim vizual të afatit të vlefshmërisë të kartave të identitetit që do të lëshohen për shtetasit që mbushin moshën 75 vjeç. Gjithashtu, pjesë e marrëveshjes do të jetë edhe përdorimi i shërbimeve digjitale nga kompania për verifikimin e identitetit të personave që aplikojnë për kartë identiteti të përhershme. Nisma synon që të shpan kosto në aplikimin si dhe marrjen e shenjës së gishtërinjve për të moshuarit, edhe për shkak të pamundësisë fizike për të shkuar pranë zyrave të aplikimit. Sipas statistikave nga miratimi, kësaj marrëveshje do të përfitojnë mbi 150.000 të moshuar.